kujtojt shumira, po e jetën me dignitet, po e jetën me dignitet zemra ime, se do flakesh një ditë si mërë, do flakesh ka e kamati, jo njerë, që s'jam njeri ju. Zemra ime të të dish, ty marë të si qërëj, mos pa të kata. Familje që i kam zirë jashtë dhe s'u japin.